Jam me tre futbolist, ish futbolist, po më vje keq edhe mi thon veteran, po veteran jan. Përshëndetemi se ardhe, Fabian, mi se erdhe, faleminderit shumë, ti të kemi zakonshëm. Besan që të pjesë studios edhe je edhe i ftuar zakonisht në Champions League këtu kur ka lojra. Faleminderit shumë që jete ku edhe mundësi. E kemi profën këtu prof mi se erdhe. Faleminderit shumë zotri Musa Selimi. Pastaj e kemi edhe zotri Enverin këtu. Enver, faleminderit shumë që erdhe gjatë të kohë mundësi. Unë ju quaj veteran sepse vet liga quhet Liga e Veteranëve, po keni lënë një gjurmë futbolin tonë, një knatësi me ju po edhe atëherë, po edhe sot duke lujtë, a? Po besoj që ashtu është. Në fakt, na dëshira për me lujtë futbol s'na ka ikë ende, edhe pse kemi tash një moshë të shtyrë. Unë po flasë për veti, Enveri edhe Arbenio pak ma tri, të dy dikun posë edhe futbolist në ekip Gjilanit, por që kjo liga veteranve po del që është të qëlluar, sepse njerëz njën këthy sportit, aktiviteteve, është një ligë, është një garë, që efektit do duhe me qenë pak më ndryshe, po ka njerë po harrojmë që kemi vjetë prapa neshe dhe po mendojmë që është gare vërteta, në fakt do duhe me qenë pak ma rekreative, ma sociale, po kështu dhe ka futboli edhe ne po përpishemi me bo atë punën tonë si futbolist, tash futbolist, po për ligën e veteranëve. Më dohës që në rrasë caktume, kur caktume edhe termine ndryshme, i dojnë zërë, tu se është të lujtë kundër Barcelonës, a Messi të akume ditë kujtë. Edhe që atyre janë njësin edhe ato lëndime dhe gjithka tjetër. Po këthena prap të jo, Arbenin, po më duke të ke posë futbolistin ma të lastumë, kështu ma problematik. A është përtejt kjo prof se që ashtu këmë një? Arbeni... Halo është ashtu. Halo është problematik. Arbenin e këmë pasë edhe student edhe futbolist, është të vërtejt që ka qenë pak maj veçantë. Si futbolist ka qenë fantastik me ato pasimet e veta, si do mësë do diagonale nga që i thejmë futbol topat gjatë, me një teknik të përsosën, me sfushor që ka shënu shumë gola, ka ndimu klubin, edhe tash në ndimon, por që ajo pajtuar me ty që i lastuar kam betë edhe sëtë. Edhe sot është pak i maj lastuar. Në është ta vjetë ju ka shtu, po rini e kështu në shpirt është djalliri. E vërtet, e vërtet. Po du më nalë të këformimi i ligës pare, pas taj edhe rivaliteti i cili është aty, këne keni ma shumë rival, sepse në si pas tabeles jeni të port, jeni të port, me pik jeni duke të barabart me klubin e Ferizajt, a? A jeni qatë, a jo? Po, është jënë 4 grupe, 4 regionet ndame. Ne me Ferizajnë e u dheqim tabelen. Kemi 6 ndeshe, 5 fitore 2-a. Edhe, po, kemi edhe nga 2 ndeshe dherin fund. Qëllimi kësaj ligë është i karakterit rekreativ, miqësor, mu pa gjeneratat me zveti, dhe që kjo ka qenë ideja. Kështu që për këtë ide duhet me përshëndet mas shumë të kryetarin edhe ideatorin që ka punu shumë e jetësu këtë ligë, Enesin, Shosholin, bashkë me shuk të ti, kush kanë qenë Luli, Avnijo, edhe jetoni, komandante, si do mas nga pia, që e kanë jetësu edhe e kanë bu të mund shmeni mu taku qdo ja. Që kjo është marë nësishme që ne shihemi, takumi. Po kur futemi në fushë, aty të ndoj me konkuru dhe me fitu shumicën e rasteve me gjdo kusht. Që është, nështë ta gabim në shumicën e rasteve, po tërhek futboli, rezultati, dëshira për me fitu e kështu me radhë. Po ato mbesin krejt në fushën e lojës edhe marë nësishme është që shihemi, takohemi edhe sidomos kalujmë qaste që smujme i kalun në punën tonë përdiqme profesionale se njëtën që e bujmë, sepse këthejmi shumë vite mbrapa edhe kujtojmë shumë qka që kemi kalu, që ajo është knatësia mama. A ka raste e mërë kur vrejë një valdoj rivaliteti shumë i ashpër edhe të njëtën ku pas një shuti këtë diku jashtë gollës, fillojnë edhe batutat nalët në shaluja edhe një 5 minuta atë, ja? Ja, këto ndollin shumë shpesh kur gjatë e s'munja edhe me bo batutë, se kryo këpot jena gati edhe këtë shokë që e këna lujtë edhe ma heret, nuk i dramatizojmë i shumë edhe kur hupë, edhe kur... Kështu që gjithdo herë me nëzit s'presën për me umledhë, me lujtë, me dikonë, edhe kalojnë e shumë mirë.
une, ka njerë ju mungoj, kam pak probleme. Kjo është 50% e ekipës, portieri. Sepse po, është ende top vital, së tërë vitet. Po, në gjilën, si trener. Po, po, po. E kur na mungon kjo kemi shumë të losht? E di, ka njerë kështu... Se i ki angazhimet me klub. Kena angazhimet me klub, po. Për kundër dëshirës që e ka, oh, shpesh na kjo pjesë, po këthemi të cilë është qëllimi i ligës, 2015 kom qenë trener në Zvicër, në Gjeneve, dhe ata thoni Zvicërant pjesa e tretë është ma e mira. E unë befasuasha se thësha që shion futbol i ka dy pjesë, edhe është një pjesa e tretë, kur më lidhemi edhe dalim krejt, e festojmë një ndeshje, e bohemi bashkë, jo vetëm ekipi, po edhe me kundështarë. Kështu që mendoj që në aspektin social edhe të organizum, ndikon ndukshum sepse me disa shok ka vite e vite që si ke povesh kur ti posh pas taj në teren aty, edhe kundështarë po edhe bashkëlojtarë, që po është fështirë më të bu me u bovo tamën që shiko aje një ekipi 18 dhe 22 lojtarë me qenë bashkë, edhe pse të veteran ndrimet janë ashtu temi fluturim, të po liga është organizuar me vinë refert, është me pikë, është me rregull, respektohen gjitha rregullat e futbollit, mundesh me marr karton të kuq, karton të verdh, shënohen ato sok i drejtë edhe kundërshtarët nëse nuk i respektojnë atë prekin pikërisht aty, sepse gjithë kanë dëshirë me u pa, me lujt edhe normal me pas edhe sukses. Na si vjet bohen 4 vite që e kemi ekipin, po funksionuim mirë dhe me padurim presim me u bo bashkë, me u thu, si kur kemi qenë futbolist viteve më herët, edhe nështa dhe një nostalgji me i përsërit ato pak ato... Apo u tëni me autobus, apo u tëni me kjerë personale? Arbeni është organizatori që ka marë përsi për dy vitet e fundit, tri nëse zgabojnë, ndoshta dhe prej fillimit që kur e themelum klubin, kemi gjenë mbështetje të disa individ që kam pos pak të themi jo Lidhja, ko, po okay. Kam pos dëshirë pak matë madhe me u bo bashkë. Naskin besimin e kemi po, për ato. Edhe janë me autobus Arbeni e bëni një kërkesë në komunë. Komuna gjithmonë të përkujdesit për transportin. Okay. Ideja është ne gjithë kemi vetura, po më mbledhë bashkët me u tu bashkë. Edhe me shiu në maksimum atë atmosferë që vërtet nuk e hasim shpesh. Edhe 90% kohës qeshim, knaqemi e shiojmë maksimum, në fush më ndaj e krymë formalisht ndeshjen, rezultati fort s'na intereson, pos në ndeshje vendimtare, dhjetë. Me kon e keni rivalitetin më të madhë? Me Ferizajn, në grupë, edhe drita është aty, po Ferizaj është një ekipe organizume, ja zakonisht mirë, ata përveç ligës, ata bojnë edhe përgaditje speciale për ligë, shkojnë turnej. Uthojnë jashtë turne. Edhe kjo është ndër ekipet më të organizume. Por që 2-3 vitet e fundit nuk jemi mbrapa edhe ne, kemi marr tash, po e përmend publikisht me 21 maj, na vinë veterant e Bundesligës, Darmstadtit, që do të luim një ndeshje miqësore në Gjilan kundër nesh. Që, kjo është një lajmë. Po pra. Po, kjo Liga Veteranëve pak si Sunday League, që është në Britani të mëdhe. Aty ki personazhe kogja dveçant të cilët nështë në gjysë lojës dalin e pi një birë, kthehen, po ju e një pak një nivel ma i nalë, po knatësia është e njëjtë, knatësia është e jashtë zakonshme. Po kërë përmendë rivalitetin, po besoj që e keni me Dritën. Po, s'diskutohet ajo. Drita, ajo është një klub rival edhe ju gjithë keni lujtë për Gjilanin edhe ta shuprit një luje ma dhe ishte kështu, po prap vazhdojnë që ajo rivalitete. Ende vazhdojnë, këto është prova me tregu dhe mënyrën që shemi themeluni. Po. Para 4 viteve, ne ishim pjesë e klubit qytetit veteranve dhe me që unë jetojnë Prishtinë dhe punoj që 22 vite në Prishtinë, Universitet Prishtinës, ma konkretisht Fakultet Edukimi Fizik dhe Sportit, në thire dhe thëta po shkon me një takim veteranve që do të rishen shortet për me lujnë ndeshjen. Në fakt, prej Gjilanit në ekipin e qytetit ka posë shumë pak që kemi shku. Kemi shku une, Enveri,
Arbeni nuk ka ardh, Muharremi Saiti, Halil Halili, Beton Gjemali nuk më kujtohet, për mduket një ndeshje. Pjesa tjetër, sigur kanë mungu... Coli Sada s'kan ardh kohë? Jo, asnjë. Ne apo pa qëllim. Dhe kur shof aty që edhe qytetet tjera kishin nga dy ekipe, e bëra pyetjen, thasha, ka mundësi që nëse është e mundur që ne të iniciojmë, ta themelojmë, Gjilani ekipin e veteranëve me që ka plot që e kanë lanë një kohë gjatë dhe aty është një regull dy lojtarë ke drejt në moshën 40 vjeqare ndërsa pjesa tjetër du t'jenë gjithë në bi 40 vjetë. Edhe thamë po nëse mund është pse jo. Dhe unë pas takimit i kam kontaktu Arbenin, Sadullah Jetin dhe shumë tjerë edhe më thamë profo kjo është iniciativë shumë e qëllume dhe na ke mrapa bëne listën edhe paracite edhe me njere kom paracit listën edhe sot jemi bashkë. Vërtet është knasi, unë shumicën për këtyre, kom pas bashkë lojtarë, mande i disa për tyne dhe lojtarë. E sot lujmë, takohemi, në plan dytë mendoj që është rezultati, por që ka njërë kur pohim loja të poharojmë që është në plan dytë edhe begi po luftojmë edhe për rezultat. Të me pas kujdes për shëndetin, shëndetin, sepse ka njëherë është 45 minuta nuk zgjat një pjesë, gjatë 35 minuta, kështu që prap e lyp një energji... Mujna me bo ndrimet shumë shpesh, nuk ka protokoll, si më basketbol, mujnë mundu. Vërtet. Okej. Dy lojtarë kanë drejt me lujt... 9-20. 9-20, 35 deri në 20, tjerët janë gjithë mbi 20. Kështu që problemin matë malin e kemi gjithmonë, dhe ata nërë 20. Se ata japim pak freski lojës, pak shumë. Na tjertë, nëse për para, sa këna lujtë futbol aktiv, e që shumë nëse ta jap topin hapsirë, tash këtë do të ndalon topin kom. Se për ndryshë, është problem. Do të me shku me vetur, më zonë. Do të me ngojtë mas topit. Mirë pa ajo që, në minëra në momentin që kryet loja, gjithë më lidhë me dikon me një lokal, ajo është knasia ma e madhe. Diskutojnë edhe për kohët e shkume, për lojt e... Tja. Më lidhë, sepse një klub duhet me qenë 24 lojtarë, apo? Komplet, ekipi. A jeni, a më lidhë një gjithmonë, kështu ka 8 ekipi, a... Me zi po bojme 12-13, në disa prej ndeshjeve, për arsye të obligimeve të shumë ta që kanë, se cili prej neve. Po unë e i lotë gjitha kur kemi me lukët, unë e personalisht. Ndeshën e fundet dhe me infuziona, kom shku edhe në profa dhe shokë. Po e vërtit, na ka dërgu fotografi prej spitalit të morë infuzion. Po unë e kom folë në telefon me infuzion e kom të morë. Edhe ka lujt me infuzion edhe bile gollin e pare ka shënu prej një 20 metra që e ka Arbeni e ka specialitet, gjujtjet e lira i ka pas gjithë. Edhe dita që prej asë infuzite ka me shënu, duket infuzion e ka ndimu pak. E sakrifikojmë gjithë se cili prej nesh, profa vjem nga Prishtina, Muharremi për ndryshe sot është me komtarën, ju ka përshëndet gjithve, s'ka mund të më ardhë, sa është pjese jona, edhe a i ka ma pak mundësi, po i kuptojmë për angazhimet që i kanë, edhe Enveri, edhe Albani, gjithë se cili kanë obligime, po janë aty, gjithë mon jemi 12-13, bëhemi, po kur lujmë kunder dritës, vim të gjithë. E pse kështu? Sepse rivaliteti është i tilë, ne jemi shok me gjithë ata, me gjithë futbolistët e dritës, veteran të ashtëjën, kolegë nga ka ndaj, kalumja, po me ne i kemi ndaj të kalumën bashkë, edhe shpeshpim ka veç dhe ditë, po rivalitetin në fushë është të zjatë ende. Edhe aty ka fërkime, kur lujmë, edhe kartona dëverë edhe të kojtë shpesh, pëse që aje bëndë veçanë. Po mas lojës gjithë mund jemi shok edhe. 95-ën është bëndarja, Milot, se nështëta ju nuk... Se dinë. Si do më nësë gjenatari? E kemi një video të vjetër, qëpse mujmë Roni e ka një video të vjetër mas luftës. Po, 95-ën ne kemi qenë ishë futbolist dritës, pjesa dërmuse që e kemi themelu klubin futbolistik Gjilani. Dhe 95-ën erë një kryesie re e dritës, edhe boni një selektemë. Një listë prej shumë lojtarëve i la jashtë. Jashtë listës që është normale, por që pat pak nasishëm. Dhe thash një nërësion të asaj, disa njerës që ishin ofër klubit, undon të pak nashën edhe në bërë që ishin atër të kryesis dritës dhe fillun me bu një listë re. Në atë listën e re kemi qenë gjitha jo pjesa që s'kemi qenë të përfshirë të drita, edhe kemi fillu me themelu klubin futbolistik Gjilani 95,
kemi vazhdu mandej me grupin i Ferizoajt, ka qenë atëherë, edhe me njerë jemi fut, mas një vit jemi fut në elitë futbolit kosovar, dhe kështu pastaj ka fillu rivaliteti madhë mes dy klubeve në qytet, janë themelu pastaj skifterat dhe intelektual, dy tifo grupet matë noja, mendoj, bashkë me plisat e disa tjerë në Kosovë. Ka qenë vërtit, po shifni edhe kjo nistenishit, po mduket kjo mësë është... Finalja Kupës 2002. Kupës 2002. Me Besianë. Me Besianën, po shifni një atmosferë fantastike që... Që sot në përfështirë me mush. Fështirësht. Në të vërtit, sot është shumë fështirë me mledhë gjithë ta njerë. Po kulmi ka arrit me rivalitet në vitin 2000, kur jemi balafashu për ertë parë me një garë pak mas luftës në Kupën e Kosovës. Dhe aty jemi ndeshë, dy ndeshe, e kemi fitu dritën, jemi shku në finale, gjusë në finale me Trepshën, mande në finale kemi mujtë Besianën dhe është suksesi maj madhi klubit në historitë futbolit Kosovës, me njerë mas luftës kemi qenë fitus të Kupës dhe Superkupës. Edhe Arbeni, edhe në verë atër kanë qenë futbolist, ndërsa unë kam qenë trajner. Dhe prej asoj dite, klubi për kunder përpjekjeve tash viteve të mundi ka dual në Evropë, por naj trofeje të shmushëm nuk kemi marë. E në fakt drita ka bo një duhet me pranu, ka bo një hapë ma shumë në organizim edhe ka posë rezultate ma të mira, por që Gjilani ka tifoz shumë edhe njerë që e mështesin, dini, pa disa kriza, po prapë u gjendë disa tri që erdhen edhe është klubi konsolidu më jashtëzakonisht shumë. E kanë me të dy lojë, besoj që do tjetë ko gjanë zetë këtu, sepse... Pytë në Enverin, nëse vjen kjo na fitojmë, nëse zvjen na sfitojmë, se kjo është 50% e ekipës, është për tjere. Enver, a munësh la me i premtu që publikisht, sa i kemi... Te ngushtojmë pak. Sa i kemi 4-5 kamera... Ka obligime të klubi e mirë kuptojmë. Por në është ta data mirë kuptojmë, nuk i di. Jënë të luftu për eksistencë. Ajo është premtu. Tjetër punë, punë edhe në arsim, kështu që përdu të me gjithë shumë kohën, mirë për tash veç masi jemi shumë afër play-offit, mendoj se gjithë qysh dhe të jemë aty. Jëmë pak ma në rrëllë e pasi për shdo ditë, po jëmë në stërvitja, bedi nuk përkom probleme dhe gjatë loja, kështu me lonat maksimumin, mi unimu shokve, mirë për ka njëre puna për dishme nuk të lejënë. Në vere ka një përparësi, Milot, se përveç që ka qenë portier shumë i mirë, ky lunë dhe futbol shumë mirë. Pra, se kemi fështirë ka njerë, ku kemi presion, me aktyri... Po nërmaj, këthimi, ajo është... Jo, se ka portier... Si banke ki topin të gërë. Qa të i dridhen kohën, ta është... E deponon në banke. Me këto është pas këtë problem. Ja. Ka portier që punën me komë, sidomos, ma të vjetërit e kam pak ma problem që s'kan mujt me përvesu teknikën. Në verë e ka posë që është bile, se di... Po, fillim është kon fillu si lojtarë karierë. Si lojtarë, pas taj i e këthy në portierë edhe në portierë. 92-93. Pa krejt mujmë, po pa Enverin edhe Albani, që është gollashënu si maj mire ekipit, së mujmë. Sepse ajo është për para që i finalizonë rastet që i kryojmë, na? Na kam da, ne jom mëra, pa Albani në këna qurë. Po, i kimi da kompetencat. Unë e prova jena në mes me Sadën, me Colin, Halilin, Vetonin, Adnanin, krejt ata shokë që janë, kushtrimin. Ka sa minuta lunim? 2.35. Po, 32, po, ata për di, po, për shambull, Sadë bjen ty me lujta. Unë e zdal kur. Veç karton me mor dalë. Veç jep një infuzionin. A ve, një infuzion. Kemi shumë mirë kuptim edhe se cili e din mundësin sa mundet me kontribu. Profën e kemi aty të trajner edhe do njeni prej shokve që s'lun. Gjithmonë përkujdesit me odheq ekipën. E respektojmë shumë njeni tjetërin. Edhe kur fletë profa ose cili do prej futbolistëve matë vjetër që na i kemi pas idhuj dikur, e respektojmë maksimum. Edhe, qka është marë nësishme, apo e përserisht e shiojnë maksimum se cili moment që jemi bashkë. Qysh për e shenit tash futbolin? Se ju e shenit tash për një kande pak ma ndryshe? Futboli ka eqë, në Kosovës është jarëzakon, është nivele matë larta, i shofim rezultatet e Balkanit, klubeve të Kosovës që janë në nivel tjetër që ndoshta se kemi pritë. Më falë, a jetë që... Po që që kështë? 2007 këtu. O, sa bi, hallo pa leshëm të tyë. Vërtet, në s'ka posë mjeka.
Që ku kemi stërvit? Arben, më sarojmë që po. Me shkuj zbukurohen ma vonë. Kështu që edhe ti... E vërtet, fa e më dirit, shumë problem. A, qashtu? Falë që e ndërshpreva. Jo, ideja është që na po shofë me vërtet të ekipet janë të konsolidume, të organizume mirë, kanë rritë bugjetin, e kanë po që futbolli është biznes, edhe po shofim shumë lojtarë që bëdë filojnë klube ndryshme të Evropës, kjo është e mira futbolit Kosovës, është ka masovitet dhe dëshirë dhe motiv të madhë më marë me futbolet e kategorit e reja, sepse kanë prej kujt me marë yrnek të themi kështu, prej shumë futbolistëve që kanë lujt ma herët, kështu që mendoj që është në rrugë në barë, kemi rezultatet e Balkanit së fundi që janë tja zakonshme, që duhet me qenë model edhe për klube të reja tjera si më organizu. Prandaj është në rrugë në barë, sigurisht duhet punohet një, s'po them vretje, po thjesht që e shof pak problem, duhet punohet të trajtohen trajnerët e kategorit e reja pak ma mirë. Jo vetëm të ekipi parë mi posyt, po të kategorit e reja, të paguen trajner për punët që e bojnë, sepse aty është baza që nesër pas nesër kanë me dalë yje, që sot kanë dalë Rahmani, shumë tjere, Mal Krasnici, Milotje, shumë prej fushave tona, Vedat Muriqi, mos i përmeni me rrasë që i dim gjithë, e që mendoj që futbolin Kosovë po ecë me hapat sigurt, ka mu zhvillu, por që sigurisht problemet organizative, teknike, janë gjithan dhe jove, që të na, unë isha thash me një konferencë rreth kondicionit fizik në Zagreb, po të rast me taku Zlatko Dalicin që ka qenë trajner në venin e tretë në botë me Kroacinë, dhe a i thonte, me një ndeshe ku nuk funksionon diçka, thujke, pas lojës je i atakum për gjitha medjave, edhe duhet me menagju edhe atë situatë, edhe lojtarët edhe trajnerët. Normal. Që na e ndëjem që shtetiri edhe po shofëmi që ka shumë perceptime ndryshme rrëth komtarës edhe rrëth futbolistëve, po që talent kemi edhe duhet vetëm punojme edhe vazhdojmë kështu. A kemi talent të portjerve? Pritet ditë matë mira? Po, më ndër që kemi pikrisht mund të lidhë dhe rrasin Gjilanën e kupunaj. E kemi tash një shpërthim të Aridan Blacës, i cili për një kod gjatë se të nga ka qenë edhe nga kolisi 3 vjetë, edhe tash nuk ka mujtë shumë i odhon mundësia, mirë për pas shkurjes e njës. Më ndër që Aridan Blaca është 21 vjetë i kohë. I bëjtë 4 vite që jam me ta. Eshtë tash ka fillu, një kalon mundësia dhe është të regu vetën, në në qinë tarmen, këna me zhjil një problem për një 70 vjetë në Gjilanë nëse arrinë me majtë, atë ndë që është një shumë e mirë. E kene edhe një 20 vjeqarë, edhe i pëmbronë për unë 21, Rëzën Matoshi, kështu që me ndoj që për një 5-6 vjetë këna zhjil problemet, një problemet që se të në dikush jashtë. Po, thash edhe vetë që nëse arrinë mi majtë. Për fund, një, hajde themi, e në presin lojtë e komtarës. Shikemi shancët. Po, këtu e ndeshje mitësore, kemi trenerin e ri. Trenerin e ri. Kaftu futbolistët që i kaftu, është vetëm fillimi, ta mbështesim të gjithë, sepse Kosova është të gjithë neve, edhe mos të mereme me individet, është kjo apo nuk është taj, sepse ata të gjithë që e në tëftu, ma ta na përfasojnë neve. Edhe me emocionet matë mloja kemi me mbështet, kur kemi sukses edhe rezultat. Kështu që t'jalem kohës gjithë shka, edhe trajneri tri që ka ardhë, edhe ta mbështesim në punën që ka ardhë me bo. Gjithë mund ka vend për përmirësime, për vrejtje, sugjerime dhe opinione, po leti kursejmë këtë moment, këto 4 ndeshje mitësore që i ka tash edhe 2 më vonë, letë shërbenë si një arsye për me kryu një optimizëm atë matë që në kampanjën e radhës, Ligës Kombëve, së cilën dhe që ta kemi, ti me ambicja dhe matë mdoja, edhe definitivisht kualifikojme sepse kemi lojtarë. Zhegrova, Rashica, Muri që janë lojtarë evropianë, edhe këta 3 mundë me në kualifikojme, edhe 6 të tjerë, Ramani, mos diskutujmë që fara emra kemi, edhe është momenti përfundimisht më gëzu një sepse e meritojme. Prof, për fund, premtën që keni më shpallë kampion? Këtë premtën nuk muj me dhonë, sepse unë jam trajner që 25 vjetë dhe nëse dikush të kërkon mi premtu për një vend, se shpesh ka ndodhë, ana premtën që ti na bënë kampion në kipja asë njëherë,
po premtoj që bashk kemi me u taku prap, me vazhdu me lujt, me bo futbol të mirë, disiplinum, që me qenë shambull dhe për gjenerata treja, se shpesh ka njerë po e prishim këti marsh me diso fërkime, por që në përgjithsi liga po funksionon, edhe unë besoj të ekipi që e kemi të veterant, edhe shpresoj që nëse jemi të gjithë, muj me dalë kampion. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit të mëngjesit Knatësi me qeni rrethu me legjenda të futbollit vendit tonë. Faleminderit shumë.